Mirëmbrëma të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion qendror informativ të News 24, fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Gëzuar Krishtlindje, News 24 uron besimtarët e Krishterim Zot Arian Dodaj dhe kryepeshkopi Joan japin mesazhe për dashuri e shpresë. Papa Leoni lutet për një armë pushim 24 orësh në festën e lindjes së Jezu Krishtit. Në mes të hetimeve të SPAK e pandehur dhe akuzuar, Belinda Balluku emëron drejtorët e rinj të ARSH dhe Kesh. Emisioni në Shënjestër zbar dëshminë e biznesmenit Gerond Meçe për pengmarrjen dhe kërcënimin me vdekje për t'u tërhequr nga tenderi. Rjeti investigativ Björn shkruan se SPAK ka zbuluar fitimet marramendse të kontraktorëve të Akshi përmes tenderave të manipuluar. Rama në QSUT onkologjiku na uli kokat, askush nuk i përmend 94.000 operacionet. Kosova përgatitet për votime më 28 dhjetor, zgjedhje të parakoshme pas një viti krizë. Administrata Trump refuzon viza për zyrtar të BE-s, tensione të reja SBA Evropë. Në vigjilje të Krishtlindjes të Bashkuare në një frymë vëllazërore i peshkvinjtë të Kishës Katolike në Shqipëri kanë vendosur që këtë vit të gjithë bashkë t'i drejtohen popullit shqiptar me një mesazh dashurie dhe shprese. Të dashur vëllezër e motra, këtë urim Krishtlindjes duam t'ja bëjmë së bashku të gjithë ne peshkvinjtë e Shqipërisë. Do kishim dashur që në këtë urim të ishte pjesë edhe Zot Simon Kulli i peshkvi Safës, por jemi të sigurt se ai na uron Krishtlindjet nga qielli dhe lutet për ne, secili nga ne ka një fjalë për t'u drejtuar popullit të Zotit që është në Shqipëri. Me rastin e festës së Krishtlindjes së bashku me bashkëvëllezërit e mi peshkvinë, dëshiroj t'ju drejtoj të gjithëve një lajm shprese. Një shprese që buron nga misteri që po kremtojmë. Zoti u bën i ri dhe banoi ndër ne. Po, Krishtlindjen na kujton që Zoti është pranë nesh. Ai hyn në jetën tonë të përditshme. Boti pranishëm veçanërisht atje ku ka vështirësi, pasiguri dhe vuajtje. Të kremtosh Krishtlindjen do të thotë të ndihesh praninë e Zotit, por njëkohësisht edhe ta komunikosh këtë prani të tjerët. Mos mundohemi të mendojmë vetëm për vetveten. Mos mundohemi të marrim, por edhe mbi të gjithë të japim. Mos kërkojmë të fitojmë gjithçka për vete, por e japim dyert e zemrat tona dhe të tjerëve. Vetëm ashtu, Krishti do të lindë e do të qëndrojë gjithmonë në jetën tonë. Populli që ecën në errësirë pa një dritë të madhe. E mbi këtë lugin të errët shndriti drita e fuqishme, e ke shumuar gëzimin, e ke rritur haren. Kështu thot profeti Isai në kapitullin 9. Kjo është përvoja e Krishtlindjes, përvoja e daljes nga një errësirë që prek njeriu deri në misterin e fundit të pakapërcyeshëm për atë që është misteri i vdekjes, siç ka shënuar edhe jetën e vllaut ton Simonit. Por ne e dim që në fe, kjo dritë shndrit. E Zoti nëpërmjet edhe ofertës së Tij shndrit në jetën tonë, e përballë këtij grazhdi në Betlehem, ku jemi të ftuar gjithë të kremtojmë, të festojmë, të sodishsim këtë Zot që shndrit në errësirat e ekzistencës tonë. Të bëjmë që edhe kisha jonë të mbushet me dritën hyjnore të Jezusit, populli ynë të dali nga fryma e errët
e çdo distance, çdo skujrajimi, çdo mungesë shprese. Puer natus in Bethlehem, Alleluia, unde gadet Jerusalem, Alleluia, Alleluia. Të dashur vëllezër e motra, jam I lumtur që drejtohemi të gjithëve me rastin e Krishtlindjes së shenjtë, festë që kisha kremton çdo vite, duke përkujtuar lindjen e Zotin tonë Jesu Krishtit. Të përgatisim familja tona ta pranojnë me lutjen e me gëzim ai që po vjen, shërbuesin, Zoti me ne. Ndryshoni e kthehuni tek unë, thot Zoti. Ja lajmi që ne jepet në këtë Krishtlindje të shenjtë. Si mund të gëzojmë në lamërimin e engjëllit që sjell lajmin e gëzueshëm të lindjes së Zotit të paqes. Nëse ne nuk jemi njerëz të paqeje, si mund të themi që I duam Zotin dhe e bëjmë vullnetin e Tij, nëse nuk jemi të gatshëm të falim atë që na bën një ofendim. Ky Zoti I paqes që po vjen ka vdekur për ne e për mëkatet tona, për të na pajtuar me atin. Gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar e përshumot Krishtlindjen. Zoti ju bekoft dhe gëzuar Krishtlindjen. Nga zemra ju uroj të gjithëve gëzuar Krishtlindjet, përshumot. Zoti ju bekoft. In cordis jubila, Christum natum adoremus, cum novo canticum. Në vigjilje të Krishtlindjes, kryepeshkopi Johani uron besimtarët e krishterë duke theksuar se kjo festë vjen si rreze shprese, ngushëllimi dhe paqeje. Krishtlindja nëfton të marrim pjesë në thirrjen e engjëjve, për të lavdëruar edhe ne bashkë me ta. Lavdi Perëndis në më të lartat dhe mbillojnë paqe dhe në njerëzit mirëdashje. Për çdo njeri që kërkon paqen e brendshme, të vërtetën dhe plotësinë, festa e gëzuar dhe plot dritë e Krishtlindjes vjen si rreze shprese, ngushëllimi dhe paqeje. Të dashur vëllezër dhe motra, duhet ta shpallim me gëzim këtë lajm të mirë, e të dëshmojmë me zell dhe pa u lodhur, se tashmë Perëndia banon ndër ne. Një dëshmitar I vërtet shpëton jetë, thot Solomoni I ditur. Është detyra e çdo të krishteri ta përhap e ta bashkëndaj këtë dritë me të gjithë botën, sepse vetëm duke ndarë atë me të tjerët, drita mund të mbahet dhe të rritet. Përndryshe, ajo do të errësohet dhe përfundimisht do të zhduket. Tani më shumë se kurrë, bota ka nevojë për dritën e Krishtit. Është nevojshme sepse një jetë pa praninë e Zotit bëhet e mjerueshme, duke kthyer në një jetë pa dashuri, pa gëzim, pa dritë, një jetë në errësirë. Për të festuar shpirtërisht lindjen e Krishtit, le të kujdesemi gjatë këtyre ditëve festive të përjetojmë më thellë shenjtërinë dhe madhështinë e kësaj dhurate hyjnore. Këtë mund të realizojmë duke pastruar zemrën tonë nga çdo ligësi, e duke mbushur atë me dashuri dhe përurësi ndaj të gjithë njerëzve, sidomos ndaj atyre që janë në nevojë, në varfëri, në sëmundje, në dëshpërim dhe në vetmi. Vetë Zoti identifikon veten e Tij me njerëzit në nevojë duke na thënë, sepse pata uri e më dha të ha, pata eti e më dha të pi, I hua isha e më morët brenda, I zhveshur e më veshët, u sëmura dhe erdhët të më shini, isha në burg dhe erdhët tek unë. Me të vërtet po ju them juve, gjithsa I bët njerit për këtyre vëllezërve të mi të vegjël, ma keni bërë mua. Vetëm duke bërë këto, Krishtlindja do të ketë një kuptim të vërtet, dhe gjithçka tek ne do të ndriçohet nga fjala e bërmish. Gëzuar Krishtlindjen dhe për shumë vjet. Fëmijë, këngë e kuleç. Tradita e hershme vijon dhe ruhet në Rehov të Kolonjës duke I paraprirë Krishtlindjes. Banorët thonë se kolendrat kanë qenë edhe më të gjalla dhe se emigrimi po e rrezikon këtë traditë. Në Rehov të
të Kolonjës në vigjiljet e Krishtlindjes fëmijët janë organizuar për kolendrat, një traditë e hershme. Gjatë kolendrave fëmijët e fshatit trokasin der më der, duke kënduar këngë tradicionale. Me hapjen e dyerve ata shpërblen me fruta, kuleç apo dhurata të vogla si shenjë mirësie dhe bujarie. Kjo festë mbahet nga data 20 deri më 24 dhjetor. Banorët të Rehovës tregojnë se kjo festë ka qenë dikur shumë e gjallë. Admirator po kujton se lagjet mbusheshin me fëmijë që vizitonin çdo shtëpi, ndërsa tradita vazhdoi deri në vitin 1967. Kemi dalë ku kemi qenë të vogla me çupa me djem. Në çdo shtëpi kishim nga një xhole i thosnin nga që u pinin djemtë. Edhe në çdo shtëpi vinin, kush jepte fruta, kush jepte ndonjë biskotë, kulaçe bënin, për miqtë e kishin me grurë, ndërsa për të tjerët për misri, beshin kuleç të vegjël. Po kalonim shumë mirë. Po deri në 67-ën. Pas 67-ën nuk bëjmë. Nga ana tjetër, Vali Cukali thekson se kolendrat janë një nga festat më të vjetra të zonës, me rrojnë pagane, të lidhura sot me Krishtlindjen dhe Vitin e Ri. Kolendrat janë një festë pagane popullore, edhe është festa më e vjetër që festohet në fshat. Është festuar vit pas viti nga fëmijët, edhe ajo simbolizon ardhjen e Krishtlindjes Vitin e Ri dhe njofton ardhjen e Bukës së Re. Ka si koncept përgatitjen e kulaçeve nga nënat dhe pastaj fëmijët trokasin me dy elemente, me xhole dhe me torba, dhe trokasin duke kënduar këngën karakteristik. Sot kjo traditë në Rehov të Kolonjës rrezikon të zbehet për shkak të emigrimit dhe ndryshimit të stilit të jetesës. Megjithatë, banorët e zonës shprehin dëshirën që kolendrat të ruhen dhe të përcillen te brezat e rinj si një pasuri kulturore që bashkon njerëzit dhe mban gjallë kujtesën e së kaluarës. Për të 7 vit radhazi në fshatin Hajmel të Vaut Dejës, organizohet Betlehemi i gjallë, një shfaqje që bën bashkë banorët të disa fshatrave, të cilët krijojnë skena të ngjashme me ato të lindjes së Krishtit. 450 vullnetar, secili në rolin e vet, mirëpresin për 3 net me rreth 7.000 vizitor, duke shndërruar Hajmelin në fshatin e Krishtlindjes. Në Hajmel të Vaut të Dejës, një atmosferë që në përjetim të kthen 2000 vite pas, u organizua për të 7 vit radhazi Betlehemi i gjallë. Me fjalën e Zotit si formulë mirëseardhjeje, banorët e zonës hapën dyert e fshatit të Krishtlindjes, duke mirëpritur mijëra besimtarë në shtëpitë e tyre prej Druri e Kashte. Vizitorët që edhe këtë vit kanë qenë të shumtë në numër teksa ndajnë përjetimet e tyre, vlerësojnë edhe punën e bërë nga banorët. Sigurisht është për të admiruar se gjithçka është bërë me baza vullnetare. Edhe njerëzit jetojnë në kushte jo aq komode sa me pas kohën e lirë. Megjithatë sakrifikojnë edhe vinë këtu me një zell të jashtëzakonshëm. Janë për të admiruar. Shumë bukur. Kënaqshme, për besu kënaqshme. Jashtëzakonisht bukur. Shumë bukur. Era parë që vinë po për imen e kanë bën bukur. Ka lezet shpirti, na u kënaqme. Unë për herë parë që vi, por një mrekulli e madhe. Për mu, u kënaqme, çdo gjë mrekulli, u lumë. Si e madhe, Zoti rujt to që e kanë organizuar këtë punë. E na të gëzuar të lumtën. Urime popullit shqiptar. Të kthehet në Shqipëri këtu. S'ka nevojë me ndonjë shtetit. Këtu është vendi, këtu është buka, këtu është jeta, këtu është leku. Nuk e di, a ja japim meritat e duhura tonë këtu në organizatorëve për tonë që bojnë këtu, e për tonë këtë aktivitet që është jashtëzakonshëm përveç asaj pjesës që është shpirtërore, fetare gjithçka tjetër, është një pelegrinazh jashtëzakonshëm që bëhet çdo vit, edhe unë ju uroj vetëm suksese, gëzuar festat ju dhe të gjithëve, e u bashkofshin gjithmonë për festa për gëzime. Nga rrahja e hekurit, bluarja e miellit, poçeria e zeje të tjera, të rritur e fëmijë, secili në rolin e vet, krijuan skena të gjalla që të ndërmendin kohën e lindjes së Krishtit. Për banorët kënaqësia më e madhe mbetet fakti që çdo vit më shumë Hajmeli të mbushet me vizitorë të cilët largohen me dëshirën për të rikthyer sërish. Njësia është shumë pozitive. Tu janë afër 400 deri 450 vete që janë banor dhe asnjë nuk është aktor.
që secili lunet rolin e vet dhe merr pjesë në Betlehem. Ne jemi shumë të kënaqur, punojmë pa lullje. Kena knasi kur na bën zamotrat, pritrat me marr pjesë. Kena knasinë e papamen këtë vend. Betlehemi e gjallë, për mu është një eksperiencë shumë e mirë, shumë e bukur. Me pëlqej shumë bashkëpunimin që bën njerëzit nga fshati Hajmel dhe fshat Arpëres këtu, sepse shumë herë në Shqipëri kanë bërë përvojën krejt ndryshëm, se njerëzit që jeton në një fshat që bashku nuk bashkëpunojnë. Ndoshta janë në grindje njeri me tjetrin, ose shikon vetëm për familjen vetë, jo për të tjerët. E këtë është krejt ndryshëm këtu me këtë projekt e Betlehemit, këtë me pëlqen shumë. Patër Marian Tarantino, administratori i sapo zgjedhur i dioqezës së Sapës, i cilëson lindjen e Krishtit, një ngjarje reale që ndryshon zemrën e çdo besimtari, ndërsa dy priftërinj të organizator shprehen se Zoti ende nuk është lodhur të lindë mes këtij njerëzimi që shpesh thirrjes së tij i është përgjigjur me luftë. Kjo ngjarje, lindje e Krishtit, nuk është një përradhë. Është një ngjarje reale që ka ndodhur para 2000 viteve, pak a shumë, dhe kështu në këto rrethana, në këtë botë se përpiqemi ta përshkruajmë me gjithë këtë angazhim. Është një ngjarje reale që ka prekur zemrën e shumë njerëzve, që pastaj me besimin e tyre kanë shpallur jo vetëm një ngjarje historike, por një ngjarje që prek, që ndryshon zemrën, jetën e tyre. Në fakt, ma shumë se Betlehemi i gjallë, është një moment ky ku shpallim besimin ton në Krishtin që ka lindur e që lind vazhdimisht në jetën ton. Bashkëpunëtor si organizues janë të gjithë banorë që janë pjesë e këtij vendi, që duke fillu tek ndërtimi e tek gjithë këta që janë personazhe, janë gjithë organizatorë. Kjo na bën të jena krenar sepse është një popull që ka iniciativë të veten edhe don me bë diçka të re, diçka të bukur për me e çu një mesazh edhe një mesazh të bukur paqet edhe për Krishtlindje, një mesazh shumë bukur për lindjen e Krishtit, si një mision. Kjo ngjarje është një ngjarje që na flet për shpresën. Zoti nuk është akoma i lodhur për të lindur në këtë njerëzim që sigurisht nuk përgjigjet ndaj thirrjes së tij, jemi në luftë, jemi në grindje njëri me tjetrin, por ai linda edhe një herë. Edhe kjo organizimi është një shenjë shprese që është e mundur të bashkëpunojmë për një qëllim të vetëm, sidomos kur e bëjmë për nderin e Zotit. Gëzuar Krishtlindje të gjithëve. Betlehemi i gjallë mbahet për 3 net me radhë duke mirëpritur rreth 7000 vizitor nga i gjithë vendi. Në këtë mënyrë, në vigjilje të Krishtlindjes Hajmeli, shndërrohet në vend pelegrinazhi. Si çdo fest, pika e kalimit kufitar të Kapshticës ka shënuar orë të gjata. Shtetasit shqiptar që po kthehen atje për festa thonë se kanë pritur deri në 3 orë. Në vigjilje të Krishtlindjeve është regjistruar një fluks i shtuar në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, kryesisht në hyrje të territorit shqiptar. Sipas autoriteteve doganore, fluksi vjen si pasojë e kthimit të shumë shtetasve shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Greqi, të cilët kanë zgjedhur të festojnë Krishtlindjen dhe vitin e ri pranë familjeve të tyre. Por pavarësisht se palja shqiptare po menaxhon situatën për të shmangur radhët e gjata, shumë udhëtar thonë se ka patur vonesa të konsiderueshme në doganën greke gjatë hyrjes në Shqipëri. Vonesa në dogana greke. Kishte shumë fluks? E fluks që madh, më shumë vonoi dogana greke. Vonoheshin kontrolluara na greku. Rrugë të janë po. Kemi gati 2 orë që po pres. Po pse kishte fluks? Sipas shtetasve shqiptar, pritjet kanë zgjatur nga 1 deri në 3 orë, duke shkaktuar lodhje dhe vështirësi, veçanërisht për familjet me fëmijë dhe të moshuar. U vanum gati këtë dorë gjysmë para dhe madhe. Shumë radhë. Ku diun ne më thonë shumë ka shumë makina. Erëm ke rreth këtu mbrapa ikshim e kemi gati 3 kilometra po. Si shkoi rruga? Të lodhur. Kemi 2-3 orë që rrim këtu. Në doganën greke? Në doganën kishte. Po ka dhe punonte policia greke? Ne punojmë jashtë sportele. Te Siraja jo nuk punonte dhe aq, te tjerat më shumë ecte.
Ajo që vjet re në doganën e Kapshticës është interesi i lartë i shtetasve shqiptar për Korçën. Pas qëndrimit disa ditor në qytetin juglindor, shtetasit shqiptar pritet të shpërndahen drejt qyteteve të tyre të origjinës për të vijuar pushimet e fundvitit pranë familjarëve. Papa Leoni shpreu keqardhje që Rusia nuk e pranoi kërkesën e tij për një armë pushim në Ukrainë gjatë festës së lindjes së Krishtit. E përsëris thirrjen time për të gjithë njerëzit me vullnet të mirë që të respektojnë të paktën një armë